Ecjet e tilla brenda kryeqytetit i kanë të zakonshme. Këta polic po sigurojnë rendin dhe qetësin brenda Prishtinës, por se shpejti këtë dëtyr dhe ta kryen vet policët e kësaj komune. Një gjetë e til e ka paralajmëruar kryetari Prishtinës për Parim Rama. Jemi duke punu faktikisht që kryeqyteti ta ketë edhe policin e kryeqytetit, që t'ju ndalë ndim policisë të Kosovës, pra që zbashku ta kemi një siguri shtesë. Formimi i policisë e kryeqytetit, si pas kryetarit e sindikatës e policisë e Kosovës, do t'ja lehtësonte punën e zyrtarëve policor. Në kryeqytet, janë ato numri më i madh i rasteve dhe që them cilindo stacion të kryeqytetit ta marrim shembull, që stacionin e Jugut, Veriut, apo stacionin qendra këtu në Prishtinë, që mbrenda vitit hapen mbi 3000 raste. Por ai kërkon që këta policë të kenë pagë më të lartë për shkak të këtyre ngarkesave. Policia e kryeqytetit do të duhet të kishte edhe benefitet e tjera, sepse unë mendoj se një policë cili punon në kryeqytet do të duhet paguhej më shumë. Se Prishtina ka nevojë për policinë e saj, e thot edhe eksperti sigurisë Bedre Elezi. Kjo strukturë policore do të merret sigurisht me çështën e organizimit qytetit në aspektin e ndërtimeve pa leje, çështën e organizimit të aktiviteteve të ndryshme që bën kryeqytet atyre kulturore, vendin për shembull, çështën e vendit ku do zhvillohen aktivitetet. Në rajon sipas Elezit vetëm Kosova nuk e ka policinë e kryeqytetit. Televizioni për këtë çështje ka kërkuar qëndrim edhe nga policia e Kosovës, mirë po nuk ka marrë përgjigje.